I gjithë shteti është bërë bashkë për të gjithër mënyrat më efikase për të luftuar virusin vdekje prurës COVID-19. Presidenti Ilir Meta kam lidhër këshillin e sigurisë, por për të evituar kontaktet fizike me santarve, mbledhja o zhvillua online. Por redhë tre orë ma të videokonferences, krejret më të lashtë të tërorë dhe kreju i opozitës kanë diskutuar mbi masat e mara për mbrojtën e qytetarve si dhe për parandalimin e përhapjës së më teshme të pasojave të COVID-19. Kryministri Rama dhe Ministrat Përgjishës kanë informuar kreju në shtetit për planin A, si dhe për skenaret afajat që duhet të përbalohë në varsit të zhvillimit të situatës për të ardhë në ndim sistemi shëndetsor, social dhe ekonomik. Gjithashtu pjesë të diskutimeve me smetës, qeverisë rama, bashës dhe ishin dhe shqiptarët e mbetur jash kufive të teritori shqiptarë të cilët e kanë të pa mundur të rikthejen. Shqetit shqiptarë duhet të mendoj për të gjitha skenaret të mundshën për ja dhe simi tyre, por më parë duhet të dakorsohë me shqetit për kase. Një dit më parë, ekzekutivisht pali gjëndjën e fatkesis naturore për 30 dit, si pasë cilës qeveria dhe bashkit duhet të kompensojnë të gjithë qytetarët e dëmtuar nga kjo situatë. Ndërsa kreu e opozitës e lurëzim bashka ka kërkuar më shumë transparentës dhe detajim të paketes financiare, sidomos për biznesin e vogël dhe për qytetarët që kanë betur të papun. Debatet politike me smash orancës dhe presidentit janë lënë për një moment tjetër, pasi si pas kreu të shtetit, bashpunimi në këto moment është shido mos doshëm. Me këtë frem uniteti, gjithë përfshirje dhe bashpunimi, vendi do të apërbaloj me sukses këtë situat të vështirjo vetëm për Shqiprin, por për mbar botën në interesin më të mirë të zdoj qëtëtari të Republikës e Shqipëris. Mbledhja e këshillit të sigurisë kombëtare pati si qëllim kryesor unifikimin e të gjitha strukturave për të përballuar me efikasitet të plotë këtë situatë të vështirë me funksion të mbrojtjes së shëndetit të çdo qytetari, ekonomisë kombëtare, paqes sociale dhe sigurisë.